Ministrat e financave të ekonomive më të mëdha të botës kanë dështuar të bien dakord mbi deklaratën finale gjatë samitit të Indis, pasi Kina ka refuzuar të dënoj pushtimin rus të Ukrainës. Pekini nuk pranoj disa pjesë të deklaratës së G20-s që kritikon të agresionin rus me termat më të fuqishëm. Ndërsa Moska nga ana saj, deklaroj se vendet perëndimore që janë kundër Rusis kanë destabilizuar G20-ën. India që priti samitin e grupimit në qytetin jugor të Bengalurut, shpërndau një komunikat për mbledhse nga takimi, ku thuhej se lidhur me situatën në Ukrainë dhe mbi sanksionet e vendosura ndaj Rusis, kishte qëndrime të ndryshme. Në dokument thuhej gjithashtu se dy paragraf që përmbledhin çështjen e luftës u pranuan nga të gjitha vendet, me përjashtim të Rusis dhe Kinës. Pasi mbajti një qasje të rezervuar që nga nisja e pushtimit një vit më parë, Pekini ka avancuar së fundmi përpjekjet lidhur me konfliktin. Madje kryediplomati kinez Wang Yi vizitoi Europën këtë javë në kuadër të një turi që kulmoi me pritjen e ngrohtë të presidentit rus Vladimir Putin. Gjithashtu Kina publikoi një plan me 12 pika për t'i dhënë fund luftës në Ukrainë, në të cilin bënte thirrje për bisedime për paqe dhe respektim të integritetit territorial. Por nuk thoshte se Rusia duhet të tërhiqte trupat e saj nga Ukraina dhe nuk e dënonte pushtimin e saj.